Jemi rikthyer në studio dashur miq, jemi në kërkim të 44 vjeçarit Kristo Dajko, i cili ka humbur çdo kontakt me familjen që prej datës 22 prill të vitit 2015 nga Bari i Italisë. Me mua në studio është Irena, bashkëshortja e tij. Irena, më njofton stafi gjatë hapësirës publicitare se kanë mbritur informacionet e para. Vin nga Gjermania, konkretisht nga Gjermania. Janë të shumtë emigrantë që na ndjekin në këto momente dhe flitet për në Berlin. Është parë në Berlin. Nuk e dim sa të vërtetë janë këto lajme, bazohen vetëm nga fotoja e tij. I lutem regjistar i përsërisim. Ja, në këto momente po e ndjekim pasaportën e tij televizive. Është momenti të jepni një mesazh. Mesazh. Nëse është gjallë, më dëgjoj. Të kthehet sa më shpejt. Për fëmijët, për të jem, sa vetë e shikoj duke qarë. Nga fillimi i emisionit dhe deri në fund mban fotot e ti në dorë. Mungon shumë. Mungon shumë fëmijët. I gënjej fëmijët, esh këtu, to vi. To vi, dhe mbabi, to vi. Djali ende nuk e di të vërtetën. Akoma nuk e di, dhe mëse esh në Angli, esh në Gjermani e gënjej. Nem numërin mami të flasë. Merë thash me gabin, nuk kam numër të këtë mami, i them. Dhe vajzave ashtu, i them, to vi, babi, kërkojnë. Kërkojnë Emma, fëmija, qofse është gjatë të vi, të dalë. Është vështirësuar jetesa në familjen të ndë? Po, shumë. Nuk e përballoj dot me, nuk kam me fuqi. Tre fëmijë që i rritë vetme. Po. Po mundohem për fëmijët. Mundohem sa kam fuqi. Dhe duhet bëhesh efort për ata fëmijë. Po. Sa kam fuqi të mundohem. Çfarë do që të ketë ndodhur me jetën e Kristo Dajkos, ti duhet bëhesh efort këto tre fëmijë. Ne sot kemi marrë lajme, lajme të mira, por ende të pa verifikuara. 100% nëse kemi të bëjmë vërtet me bashortin tuaj në Gjermani apo me një person tjetër. Janë të shumtë emigrantë që kanë kontaktuar numrin tonë të telefonit. Do t'i verifikojmë të gjitha. Tani do lidhem me avokatin. Mi mbroma, avokat. Mi mbroma, mirë se e dëgjuat historinë. Çfarë dyshoni juve? E dëgjova historinë dhe historia duket se ka disa dyshime prandaj. Disa pikpyetje. E para, njërë doja toja Kristo është nisur nga Shqipëria për të ikur në Suedi, apo jo? Norvegji. Për erë të parë ka vajtë Norvegji, nga Shqipëria? Për Norvegji. Nga Shqipëria është nisur? Po, nga Shqipëria, nga Greqia. Me pasaport shqiptare? Po, shqiptare. Me pasaport shqiptare. Nga Norvegjia pasaj ka ikur në Suedi? Po, dhe aty ka lënë djalin? Aty ku ka lënë djalin, i është sekuestruar dhe pasaporta, besoj. Po. Këtë gjë ka thonë djali, ka pohuar djali. Atere, lëvizjet që i ka bërë Kristoa nga Suedia deri në Itali, do thotë që ka lëvizur pa dokumenta. Po. Lëvizja pa dokumenta nga Suedia, të kalosh disa kufi, të vish në Itali, dhe nga Italia pasaj nga veriu Italis, të vish deri në Bari. Dhe nga Bari të nisësh prapër në Gjermani? E ka konfirmuar shoku i ti? Jo, të ndalojmë njërë deri në Bari. Të gjitha këto pikat kalimit kufirit qofë me tren, për qofë me gjdo loj mjeti tjetër, si që mund të lëvizit klandestinët në përgjësi, ka një dokument falso identifikimi. Që do të thotë që dofta Kristo mund jetë lidhë me në një grup nga këta, ku ka bler dhe një pasaport, një dokument jo të vërtet, që ka bridur është futur në Itali. Nga Italia pasaj deri në Bari, për sëri ka vështirësit e veta të mbritjes. Me gjitha të i e zaurojmë të gjitha këto. Kishte marrë një paralajmërim nga shteti italian, që pas njave duhet të largohej. Jo, deta, me gjitha të qëndrojmë në Bari. Në momenti që Kristo ka marrë në telefon familjen dhe ka kërkuar ndihmë ekonomike, ka kërkuar pra mjetë financiare, për të përballuar atë jetesë që po qëndronte në Itali. Dhe familjarët me të drejtë ja kanë dërguar atë pjesë ndim financiare, por me qëfar i ka të rejqur, sepse të rejqës disa lek në përmjet 2000 vetë të ti, jo, me transakcionet, pra me US Union ose me
Këto duhet të kesh dokumentin e identifikimit, që do të thotë. Nuk i ka trequr Kristo, avokat. Atëre, kanë vajtur në emër të dikujt tjetër. Të një shqiptari tjetër, po, që banonte po në Bari, i ka trequr një person tjetër. Pra, ka vajtur, pra lekët kanë vajtur në emër të një shqiptari tjetër. Të Kastriot Mukës konkretisht, nga Pogradeci. Në emër, pra kanë vajtur të një shqiptari tjetër i cili ja ka dhënë pasaj Kristos. Po. Dhe sipas familjarëve të deponuara këtu, familia ka hequr bukën e gojës për fëmijët e vet dhe i ka dërguar 3 herë Kristos para për të ardhur për Shqipëri. Për të prerë biletën. Për të ardhur për Shqipëri. Ndërkohë që Kristo edhe pa dokumenta, nëse do paraqitej ke posta e policisë në Bari, ata mund ta menjëherë e hypnin në traget dhe e rikthenin, e riadhësonin atë shtetas, duke i dhënë një dokument e spulso që i thonë të ndalimit për thyrë në Itali. Avokat, nga historia u dukë qartë që Kristo nuk ishte mendje të kthehesh në Korç, në familje. Pra, ai donte të shkonte me patjetër në një shtet, pra, të kërkonte azil, i kishte nisur radhë shtetet. Pra, Kristo nuk donte të rikthehej në Shqipëri. Po, dhe këto mjete financiare që ka marrë nga familja, i ka marrë për t'i grumbulluar dhe për të vajtur për një shtet tjetër. Dhe si mas të gjithë rjetit të trafikantëve, e kanë marë Kristo dhe mund t'a kenë quar në Gjermani që mund të pretendohet sot që ka vajtu në Gjermani me qënë se Gjermania hapi portat për shumë emigrant në 2015. Pjesa tjetër ka të bëj pasaj me pjesës e me qëfar nga momenti që Kristo është dukur, pra do të thotë që ka shkëputur marrëdhëniet me familjen, është futur në një rjet trafikantësh, të cilët e kanë marrë dhe e kanë quar deri në Gjermani. Sepse vetë Kristo nuk kishte mundësi të shkonte në Gjermani, në rrugë të lishme. Do të thotë që ka ikur në rrugë të kundra lishme për Gjermani. Atje mund të jetë futur në kamp, me emër tjetër, dhe aty arsye që nuk komunikon më me familjen, ka të bëjë se mund të jetë në i kamp azili atje, që mund t'jetë prezentuar të ndonjë një shteti tjetër, jo të shtetit shqiptar, për ta mbajtur atje për një kohë gjatë, me qënë se dhe Kristo mendonte që të qëndronte mos të rikthej më në Shqipëri. Urojmë t'jetë kjo e vërtetë, realisht, avokat. Kjo është njëri nga versionet. Versioni tjetër është që në qoftë se Kristo mund t'jetë zhdukur në Bari, atëherë i bie që në përmjet të zyrës investigative që ne kemi pra në studios tonë, mund të ndjekim të gjithë gjurmët e Kristos dhe për t'i dhënë ndihmën familjes, pastaj për të treguar të gjithë itinerarin e ndjekjes. Të falenderoj, avokat. Kristos. Të falenderoj shumë, avokat. Kanë mbritur informacionet e para për shtetin gjerman. Urojmë të kemi të bëjmë me Kriston. Ripërsërisim edhe një herë pasaportën televizive dhe bëjmë një thirrje për gjithë ata që kanë informacion, të kontaktojnë në dy numrat tanë telefonit apo dhe në faqen tonë të Facebookut të emisioni Pa Gjurmë. Quhet Kristo Dajko, është 44 vjeç, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen që në 22 prill të vitit 2015 nga Bari i Italisë. Dyshohet se mund të ndodhet në Gjermani dhe konkretisht në Berlin. Ende nuk kemi verifikuar këto informacione. Irma, të falenderoj që ishe sot në studio. Të gjitha informacionet që kanë ardhur do verifikohen, ne bashkë do jemi në kontakt të vazhdueshëm dhe urojmë të arrim sa më shpejt në gjurmët e bashortit tuaj. Shumë faleminderit. Të falenderoj edhe unë që na e besove historinë tuaj. Shumë faleminderit. Pikërisht neve, të falenderoj. Të dashur miq, do të kaloj në këto momente në një tjetër pasaport televizive. Quhet Ylli Elmalli, mund të qëndroni me mua. Quhet të qëndrojmë dhe pak sa të prezantojmë të histori. Quhet Ylli Elmalli, është 46 vjeç, ka lindur në Kavaj, ka humbur çdo kontakti me familjen në 22 shkurt të vitit 2018, po nga Kavaja, drejtimi të cilit nuk dihet. Ylli Elmalli është baba i dy fëmijëve, i Nexhipit 13 vjeç dhe Nadires 9 vjeçare. Sipas bashkëshortes së tij, Irma Elmalli, para ditën e 22 shkurtit, ishin duke punuar në oborrin e shtëpisë dhe pas rreth orës 12 ai largohet pa njoftuar njëri dhe nga i moment rezultoni humbur. Në momentin e largimit ka pasur të veshur një pal pantallona ngjyrë blu si dhe një xhup ngjyrë gri. Ka probleme me shëndetin pasi prej vitesh kurhoi. Ylli ishte shprehur në familje se donte të largohej, të emigronte drejt Greqisë. Unë në këtë moment do të kem një lidhje telefonike me bashkëshortin e tij, Irma. Mirëmbrëma, Irma. Mirëmbrëma, Irma. Jemi sot për herë të parë, kemi nxjerr pasaportën televizive të bashkëshortit tuaj, i cili ka humbur çdo lloj kontakti me ju vetëm përpara disa muajve, në 22 shkurt të 2018-s. Më tregoni momentin e fundit që keni patur me bashkëshortin.
momentin ishe duke punu, edhe u largu pa ndrejtim iku pa thon asgjë. Askujt, nuk i tha. Edhe thoshte gjithmonë që do iki në do iki thoshte. Në Greqi thoshte do iki. Vetëm atë gjë do thoshte. Ta prezantoj pak më vonë. Të lutem, më trego, ishte larguar herë të tjera bashkëshorti nga shtëpia? Në 2015 është largu. Po, në 2015 është largu edhe ka ikur një javë dhe është kthy. A i kishte probleme me shëndetin? Po, kishte. Dhe konkretisht, çfarë kishte bashkëshorti juaj? Punë nga nervat. Në momentin që është larguar nga shtëpia, ka patur para? Me vete? Jo, nuk ka patur para me vete, si ne nuk i leshim para. Sepse, nëse kishte para, i largohej? Po, po ti ipsim lekët, a i largohej, me dije me të gjë dhe nuk i ipsim para në dëmër atit. Por, kur është larguar, ka marrë disa sende në shtëpi, më thatë? Po, a i, kur pashon, a i më kishte morë. I përse nuk e shudot, nuk e në gjepë të lezojt. A i më kishte morë gjithë florit e mija dhe iku. E kuptova. Keni shkuar në polici, keni bërë një denoncim. Qfar keni mësuar në polici? Po, po, kemi bërë. Qfar keni mësuar aty? Po, që ka dalë në drejtim të Greqis. Dhe këtë gjë e verifikon në sistemi TIMS. Që a i është larguar drejt Greqis, që do thot ka patur me vete pasaporton kër është larguar. Po, ma pasaport ka i ikur. E kuptoj, dhe kjo nuk është hera e parë që a i është larguar nga shtëpia, më tregove. Po, është hera ka i ikur, në 2015 në kështë nga i jafë. Një mesaj, nëse vërtet bashkëshorti juaj në ndjek nga Greqia, apo dhe një apel për gjitha ta që e kanë parë, të kontaktojnë sot me redaksin dhe të kemi të bjem në gjurëmët e bashkëshortit tuaj. Kush është mesazhi, Irma? Të në shtëpi, në familje, për fëmijët edhe për dy pleqtë të vet. Unë të falenderoj, do jemi në ditët në vim bashkë në këtë studio për ta trajtuar më gjatë historinë e bashkëshortit tuaj. Natën e mirë, Irma. Në mirë, falenderoj. E përsërisin dhe njerë pasaportën televizive, quhet Ylli Elmadhi, është 26 vjeç, ka lindur në Kavaj, humbi zhvilloi kontakti me familjen në 22 shkurt të vitit 2018 nga Kavaja. Sipas policisë së këtij qyteti, dyshohet se ka kaluar në shtetin e Greqisë, por ende nuk ka arritur familja në gjurmët e tij. Do të kaloj tani në një tjetër histori. Në historinë e 52 vjeçarit nga Tirana, Ilir Shani. Informacionet për këtë 52 vjeçar kanë bëritur nga Durrësi. Ku është nisur dhe vllai i vet Edmondi në këtë qytet, ka bërë verifikime. Kanë ardhur disa foto të një personi e ndacak, janë verifikuar dhe nuk ka qenë Ilir Shani. Kërkimet kanë vazhduar në redaksin ton sërish për Ilir Shani. Sot me mua është vllai i tij, sërish Edmondi. Mirëmbrëma Edmond. Mirëmbrëma Edeta. Ju kemi thirrur sot të vini në studio, pasi kanë bëritur të tjera foto dhe një video që dyshohet që mund tjetë vllai juaj, Ilir Shani, po këtë herë vin nga Korça. Regjia në këto momente do bëhet gati për të nxjerrë videon që ne disponojmë. Kjo është videoja Edmond, mund ta shikoni. Ju atë ditë keni thënë Edmond se vllai juaj ka një nishan në faqen e majt dhe personi që na ka sjellë të video na konfirmon se ky person ka një nishan dhe ai në faqen e majt, nuk e dim nëse kemi të bëjmë me Ilir Shanin apo një person tjetër, e ndacak në qytetin e Korçës. Pra të qeshin kramën e majt në atë kapelene? Për kë bëhet fjalë? Për personin që është me kapele, do të kemi dhe një foto krahasuse për ta kuptuar më qartë, pasi u bën 4 vite që ai ka humbur çdo kontakti me ju. Duket më i dobësuar në foton që ne disponojmë. Nuk e di nëse është vllai juaj. Nuk më duhet. Është pak e vështirë. Kanë kaluar 4 vite dhe në 4 vite nëse bën jetë... Së mund të identifikoj, po së më duhet. Nuk duhet a i. Jeni ju a i që do të konfirmoni. Pasi jeni ju a i që e njëri më mirë vllajnë tuaj. Nuk më duhet. Për ishë se vërtetës ka një gjashmëri?
e shumë i... Në atë kapelin ashtu nuk... Ne së bashku me korespondentin tonë në këtë vënd, do mundohemi ta gjejmë këtë zotri, i cili banon tashmë në Korçë, bën jetën një ndacakut. Brenda në Korçës? Brenda në Korçë, në qytetin e Korçës. Në çfarë zonë të Korçës? Në lagje të ndryshme. Personi që na i ka dërguar këtë video, ka parë emisionin dhe dyshon që është Ilir Shani. Dhe është bazuar pikërisht nga ajo ditë, Edmond, që ju keni dhënë karakteristikat e vllajt tuaj, që është mirë ti përsërisim edhe një herë në këto momente. Nuk s'po ja shoh Nishanin fare, nuk. Nuk duket qartë Nishani, pasi zotria që e ka bërë këtë foto e ka bërë nga larg. Nuk ka dashur ti shkoj afër. Nuk më duket si vllaj. Nuk është Ilir Shani. Po, mund të jetë edhe dikush tjetër që mund ta ketë për koincidencat e Nishanin edhe është ndacak. Ndodh edhe kjo. Nga mënyre se si Lviz a ju, unë se identifikoj si vllajin tim. Sepse janë njofë edhe Lviz se si i bënë. Nuk është ai, e heqim këtë video. Nëse nuk është vërtet Ilir Shani. Përsërisim dhe njërë karakteristikat e vllajt tuaj. Si dhe qoftë... është shumë e rëndësishme. Unë do të... Do shkosha derin koqe dhe të identifikoj edhe nga afër këtë person. Do të bëjmë dhe ne këtë punë, në përmjet korespondenti tonë në këtë qytet. Okej. Okay. Atëherë një mesazh, një apel. Mesazhi im prapë ky është që do të falenderoja këdo që do të më jepte një informacion të saktë, domethënë duke e marrë në video ose në foto dhe duke shoqë ose duke mbajtur, duke qenë komisariat, nëse do të ishte ai. Përsërisim edhe një herë karakteristikat e Ilirit. Edmond, është shumë e rëndësishme për ata që na ndjekin në këto momente në ekranin ton. Karakteristikat e Ilirit është i gjatë 1.80, ka pat një shëndet mirë, atëherë do të ka qenë mustaqen, favorite i mbanë të gjata, ndoshta tani mund të jetë bo pa rrujt, edhe me nishanin karakteristik në faqen e majtë. Do të diku këto. Të falenderoj, të falenderoj. Do ripërsërisim edhe një herë pasaportën televizive të Ilir Shanit. Ai është 52 vjeç, ka lindur në Tiranë. Humbi kontaktet me familje në verën e 2014-ës, nuk dihet drejtimi ku ka shkuar. Të dashumish, nëse keni informacione, e keni parë Ilir Shanin, jeni të lutur të kontaktoni në dy numrat tanë të telefonit, ose të bëni një fotografi personi që dyshoni që është Ilir Shani, dhe ta dërgoni redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, ose të njoftoni dhe policinë e qytetit ku ju e shikoni këtë njeri. Dyshohet që bën jetën një ndacakut, por ende ne nuk kemi arritur në gjurmët e Ilir Shani dhe ai do vazhdoj të kërkohet në këtë studio dhe pasaporta e tij televizive do jepet në ditët në vijim. Natën e mirë Edmond Bashk. Natën e mirë Odeta. Të dashur miq, kemi ardhur në fund, do të takohemi nesër, deri atëherë natën e mirë.